Farim Dayı. Siyamini. Jo. Zotë i drejtë, Neritan Siyamini. Neritan Siyamini. Mirë mbrëma. Neritan, përshëndetje. Përshëndetje. Doja thjesht, sepse nuk e kuptova qartë. Në këtë transakcionin e blerjes së godinës, a ka pasur ndonjë kontratë midis jush dhe institucioneve shtetërore me bashkinë, apo ju e keni marrë? Pra juve keni bërë një kontratë me bashkinë për këtë transakcion të plotë, se thatë, transakcioni ka dy elementë, ka blerjen e tokës dhe marrjen e të drejtës së përdorimit të shkollës, të ndërtesës si godinë, për arsye arsimore. Këtë marrjen e drejtës ju e keni marrë automatikisht nga fondacioni, apo keni bërë një marrëveshje të re me bashkinë Tiranë, apo Ministrinë e Arsimit? Neritan, edhe një herë. Kontratën e parë e kam me Fondacionin Gjulistan, i cili pasi ka bërë kontratën me mua, ish drejtuar bashkisë dhe ka thënë që uzurfuktin tim do t'ia vën në dispozicion zotërisë A, së bashku me Fondacionin e tij arsimor do të sjell në Shqipëri. Së bashku me këtë, thotë, do të shkojmë tek noteri, do të shes dhe pronën time që kam. Të dyja këto veprime i kemi bërë në zyrat noteri në Tiranë. Patjetër. Pra Bashkia e Tiranës e ka konfirmuar, pra ka marrë një vendim për ta kaluar të drejtën nga një end tek një end tjetër. Pra është e përfshirë edhe Bashkia e Tiranës. Okej. Zoti Dri, un kam një pyetje që ndoshta e kanë shumë njerëz edhe për shkak të angazhimit tuaj në sipërmarrjen tjetër që është Air Albania, një sipërmarrje e suksesshme shqiptare e cila ka përmirësuar jetën e shumë qytetarëve shqiptar, duke i ofruar më shumë mundësi fluturimi dhe sidomos me kostot ulët. Është gjithmonë pikpyetja e investimit, pra e parazë e investimit. Ju jeni një sipërmarrës i cili aktivitetin e vetë sipërmarrës e ka në Turqi. Kurse në Shqipëri ju keni qenë investitor te klubi Flamurtari, te Air Albania dhe tani në fushën e arsimit. Por ju nuk keni aktivitet që krijon të ardhurat fitimprurëse në Shqipëri, gjithçka vjen nga aktivitetet juaja në Turqi, si origjinë e parave që bëjnë këto investime? Do një të këtë dini tani, origjinë e parave të mija? Jo, origjinë, jo, po flasëm të jo. Pra është investimi huaj? Jo, duhet dija vetëm të gjë. Jo, gjithë investimit e mija, të mija dhe të familjes time. Bile, kur me që më kujtove erën, për Albanian, kam mbajnë arshivat e mija të, kur shkryur e Albanian të anatemimi që më shbërë mua, dhe fyreve që më shbërë mua, kam dhe një batutë në tuaj për libra që do sjellë i drizim bibliotekën e ajrit. Ti je sigur, po pak nuk ti je më korrekt. Ti je më në mënyrë të drejtë për drejtë. Jo, edhe një herë. Unë e di që ju jeni shumë i ditur, jeni shumë i shkolluar, po të paktën për njerëzit që në këtë vend duhet të investojnë dhe duhet të sjellin të paktën, qoftë edhe një libër. Patjetër. Me aq mundësi sa kanë, paktën duhet të fyesh. Unë je i sigurt për një gjë që unë vend dispozicion për anëtarët e mia dhe familjes time, biznesin e mia dhe familjes time. Nuk jam momentalisht në Shqipëri dhe nëse pse nuk kam investuar në Shqipëri, mirë, duhet të kesh informacion të saktë, të dish që kam 8 vjet pres godon e ligjit sportit në Shqipëri për investuar tek Flamurtari. Jam i vetmi individ shqiptar që nuk ka marrë ti shteti $1 në investimin e tim në sport që ka kaluar 15 milionë euro. I vetmi shqiptar që nuk ka marrë $1 në asnjë fond publik. Un i marr të mirë qenë dhe nuk kam un ju përgëzoj për këto investime, po doja vetëm saksoja diçka. Investohen në Shqipëri janë investime në një farë mënyrë me origjinë të ardha që krijohen në një vend tjetër dhe investohen si investimi huaj në Shqipëri. Nga ana juridike. Pra investimet tuaja këtu janë në Shqipëri unë nuk kam investimet. Pra janë investimet tuaja në Shqipëri, janë investimet tuaja. Jo investimet, jo me shqiptar, me shqiptar. Jo me shqiptar, do të nisi. Shiko, janë investimet e mia shqiptar. Zoti i drejtë. Zoti i drejtë. Në kuptimin juridik kur të ardhat krijohen në një vend tjetër, kur enti që i prodhon vend tjetër, në Shqipëri hyn si investimi huaj, pavarësisht se ju jeni shqiptar. Okej, ke drejt. Pra këto investime tuaja në Shqipëri janë investimi huaj me origjinë nga Turqia. Se ju nga biznesi tuaj. Kaq. Domethënë nuk kam asnjë lloj problemi. Dua vetëm të saksoja këtë gjë që bëhet fjalë për para që në Shqipëri hyn si investim, që është akoma më e rëndësishme dhe më e vlefshme kjo gjë. Qartë. Nuk besoj se dua të t'jap pjesëri për batutë, po ishte që kur ndërtohet një linjë ajrore nuk është problemi i librave, problemi është i investimit dhe problemi i lehtësisë që sjell. Jo, dhe unë sot për shembull mund t'i them vetëm një gjë. Investimi i Air Albania është investim pozitiv për Shqipërinë. Unë të lutem. Kam dashur të them këtë, i dashur, shiko, kam ti hyn tek njerëz të nivelit mbështetar në Shqipëri. Dhe meqë Shqipëria në linjat e saj të ajrit ka patur gjithmonë probleme të këtyre paraqykimeve, ne krijuam ligjin e ajrit dhe i pari fare drejtori kryetari i opozitës tha narkoflota Air Albania, një fyerje klasike fare. Dhe unë thjesht në mënyrë të drejtë për drejtë doja që për herë të parë nga Shqipëria, për çdo udhëtar ti dhuron një libër $1. Dhe të ishën kosën e kompanisë, që ne të ishën pakt në linje pare ajrit, që depozitoni që udhëroni një liber. Pa tjetër. Nuk ka nevoj këpse të flyt një individ kur merë një iniciativ tipit të tjilë. Pa tjetër. Më kupton? Pa tjetër. Do më zërë, po, kjo ka e qenit piti ajo që nga Shqipëria nuk eksportohet më vetëm. Nga Shqipëria nuk eksportohet më vetëm nga ngangsterë dhe mbalrat të qia. Dhe libra. Zoti Drizi. Kjo që qëllimi mi dashur. Pa tjetër, po shiko. Ne kemi interesat të ndryshme në kuptimin e nevojës që kemi ne për të kuptuar dhe për të ditur.
E rëndësishme është që ne të dy mos e fyem njëri tjetrin dhe mos e paragjykojmë, por pyetjet e mia janë pyetje të sinqerta, se për shembull, un po e them, investimi i Air Albania në kuptimin si shërbim është investim që ka ndihmuar qytetarët shqiptar. Por un si qytetar shqiptar nuk mund të ndot gjithashtu të shpresë shqetësimin që për bilancat e kompanisë Air Albania. Pra, nëse ju ndëgjoni akuza mbi Air Albania, ka një mënyrë se si këto akuza mundet që ti kuptoj çdo njerëz që janë pa drejta. Për shembull, botimi i bilancave të Air Albania si nuk janë botuar. Për 2-3 vitesh. Në shkelje, të mbaroj. Lutem, me folur për shkollat apo për Air Albanian? Jo, po flas. Po më gjetë mua tash. Po, çfarë thuash? Okej. Unë jam për shkollat. Po të duash të rriqem, nuk pyes më, por me që kjo është një, çiko. Zoti Idrizi, ti në studio ato për Air Albanian, lutem. Sot më ke thirrur për shkollat, okay. Për shkollat. Të rriqem. I vetëm konteksti që doja të krijoja është ky. Të rriqem, pra të rriqem. Konteksti doja të krijoja është ky. Sot kjo çështje që ne po diskutojmë këtu është e rëndësishme për shumë qytetarë shqiptar. Ju jeni i përfshirë në këtë çështje për shkak të faktit se keni bërë disa ndërtesa. Duke qenë se kjo çështje ka një kontekst politik, ka një shqetësim nga ne qytetarët shqiptar mbi transparencën e gjithë kësaj ngjarje. Dhe pyetjet që bëj unë janë thjesht për të hedhur pak dritë. Dhe unë mendoj që transparenca ju ndihmon dhe juve. Por nëse ju nuk doni, unë nuk e pyes, sepse ajo që është pika kryesore në këtë çështje është nga dalin parat. Pra, çështja kryesore këtu është nga dalin parat. Patjetër. Janë të gjitha investimet e mia, Sinan Kasëm Idrizi, të gjitha të mia private. Po pra, po. E kuptova. E kuptova pra. Dhe çështja është që këto janë investimet tuaja sepse ju këto të ardhur keni krijuar, deklaruar në Turqi dhe unë të rigjem, dakor. Këto janë investime që kanë hyrë. Dhe këto kanë hyrë këndej, dakor. Dakor. A vjen ai? Zoti Sinani, mund të bëni pyetje se ju vazhdimisht thoni keni 8 vjet që investoni në arsim. Ky është investim në institucione arsimore apo me sa kuptoj unë keni dhënë bursa për student të dalluar? Bursa. Sa bursa vështirë keni dhënë në 8 vjet? 170 bursa. 170 bursa është viti i 8 që Universitetin Teknik të Stambollit, e janë edhe 170 nxënës shqiptar financohen drejt për drejt nga unë dhe një pjesë nga ortaktë mi në Turqi. Ky është viti i 8. Këta financohen direkt, i marrin pagesën për jush direkt apo financohet universiteti dhe këta vënë falas? Paguaj universitetin dhe konviktet ku këta flan. Pra ju financon universitetin dhe këta vënë falas, pra është përmes një institucioni. Unë paguaj universitetin dhe konviktet, pagesat bëhen nga unë ose nga një ortak të mi. Pa kaluar nga studentët që përfitojnë bursën, pra ju e bëni direkt në universitetin. Studentët s'kan lidhje fare. Studentët paguajnë vetëm ushqimin rreth $100 në muaj dhe kaq. Të gjitha të tjerat pagesat i kanë. Por marrëdhënia juaj e kuptova. Vetëm po të saktoj diçka. Nga ana financiare, marrëdhënia juaj është direkt me universitetin, nuk ka lidhje me studentët, pra nuk ju jepni një bursë, nuk jepni, të themi 2000 euro studentit në xhep dhe ai gjen, ju paguani universitetin. Paguani institucionit dhe këta vend atje në institutin teknologjik të... Të njësë një list, shumë të tyrë pagesash, marë listën e studentve dhe në emër të këtyra pagesat i bëjon. I bëni juve. Me emër të gjithë. Dhe këto bëhen përmes një enti që ju keni Turqia, po juve si individ? Jo, si individ, unë dhe një pjesë e bën një ortakuim. Të gjitha këto marrëdhënet që ju thatë... Dhe shiko, dhe kryesoria është që asnjë studenti nuk i kemi bën kusht. Kush që ditë punsoj pra një kompanijës tonë në Turqi, apo të këtë të me ndajnë tërshë. Jemi oke. I vetëmi kush të është, hajtë një të pak në punonin Shqipëri. Asin loj kush. Pa tjetë, shukëm, unë kështë dojë të... Në Shqipëri e da? Më faqë të të dërpleva. Kur të këtë këta studentët që kanë baruar, janë këtë në Shqipëri e? Pjesa më e madhe fatkeqësisht sot është në Amerikë. Fatkeqësisht. Ata kanë dalë, shikoj, në Universitetin Teknik të Stambollit është viti 4 që dalin tek vjeça më e mirë, dalin elektronik, dalin në biomikrologji, domethënë janë. Po nuk e kthyer, kanë ikur në Amerikë. Kemë pasur një kontratë të ndot. Ne nuk i kthejmë dot në Shqipëri. Okej. Zoti Idrizi, më fal, do të bëj edhe një pyetje se ndoshta u bëra e bezdisshëm, po nga përgjigja juaj më lini prap një pikë pyetje. Dhe këto investime të tjera që keni bërë në Shqipëri janë bërë ju si individ, pra ju i keni sjellë parat në Shqipëri si individ dhe jo si një ent juridik, si një person juridik në Turqi, pra ju jeni investor me emrin tuaj personal. Të thjesht, më pyet në detaj për çfarë të duash. Tek flamurtari kam investuar në emër të kompanisë dhe në momentin që bashkia për shkak të një problemi bllokon kontot e flamurtarit dhe banka korrespondente nuk më lejon emër të kompanisë, pagesën një shifër goxhat të madhe kam në emrin tim Sinan Idrizi. E qartë. Po këto e cila kjo më kroi probleme në transferta të Turqisë do të deklaroj prapë në bilancë të kësaj Pra, kam për pagesa dhe në emër të kompanisë dhe emrin tim privat. Po, kanë emergjencë tek arsimi, tek blerja godinave.
sot që flasim bashkë, tek flamurtari janë duke investuar privatisht, sepse kontot janë të bllokuara për shkak të borxheve të tretë. Okay. Po tek ndërtesat që keni blerë dhe tek Albania, prapë jeni si individ apo si kompani? Individ, si nani drejt. Pra ju jeni individ, pare tuaja personale dhe i keni investuar si individ. Okay. Si individ. E qartë, falenderit shumë.